6 kilometra i bëjnë vajtje ardhje për të siguruar ujë të pijes për familjarët të tyre. Milazeme Ramis Krasniqi nga fshati Drenoci Malishevës ka një muaj që këtë kanë mënyrën e vetme për furnizim me ujë. Në fshatin e tyre ka mungesë të ujit të pishëm, prandaj zgjidhje bëjnë në fshatrat për rreth. Me kom për mill, shkon e merë 100 kila mill, me shka me ullë brumin, s'ki me shka gatun, s'ki me shka e pasrëth min, katastrofi kemë sanet. Shola zotin animon. Bile ka raste kur banorë dhe kësaj ane bëjnë edhe më shumë kilometra që të sigurojnë ujë. Klin shkaj me marë ujë, desa të më njonë, desa të më përzonë dhe pja tyjet. Më ka thonë, hajde sa herë dush mërë se shonë ka lëshu zotin këtë ujë, shu që kjena ujë, por njesë mas njesë mund me thonë janë që të më ka ardhë, se po shkeme i zetë të rëzkonë dhe së. Për problemin me ujë, thonë se disa herë kanë lajmruar komunën, por që përgjigje nuk kanë marë. Këtu nuk ka sen për i kësaj komunës të nuk prejsëm këtë gjanë. Asë nuk ka i mëtë që në shojnë këtë ujë, se në kanë thonë nuk keni me pa sukses me këtë ujë kërë. Drejtori i shërbimeve publike në komunën Malishevës, Milazim Morina, i tha televizionit se janë të njoftuar me këtë problem. A i shtoj se Drenoci është në zonë të lartë malore, prandaj kur ngritën temperaturat ka munges të ujit. Morina tha se në komunë janë duke planifikuar vendosjen e një gypi të veçantë në mënyrë që të tejkalohet ky problem.